si silemi ne me ta dhe si sile ata me ne? Si silemi si një... Pas 30 vjetës, a i si kemi një të qatë? Edhepse është 110 vjetës, është i pa pjekur. është një kultur institucionalisht dhe shtetërore e munguar me defekte serioze, me pa përgjëjsi të cilat vinë me ndojun nga dy arsye. Arsye par sepse gjithë personat që qedojnë me përgjëjsi shtetërore nuk kamar në dëshkimin ligjohë në Shqipëri dhe gjithë person investojnë për dobësimin institucional të shtetit, asë njëherë nuk janë përbalur me ndëshku shmërin. Dhe unë themë që kjo është e lidur me status kuon që kanë personat që e, e, janë edhe protagonistët kryesorë në skenën politikë e dhe. Ata me vend. ne, si silen? Ata me ndërkomtarët, sepse shtetet e bashkurat Amerikës në Shqipëri janë një vend që përcakton gravitetin institucional. Në tri momentet caktuara të rëndësishmet historisë së tranzicionit post-komunistë të Shqipri, ka qen graviteti amerikan që ka përcaktuar ekzistencën e shtetit. Dhe këtë duhet ta themi që nga 97-a dhe momente të caktuara. Pse nga 9 ambasadorët amerikan, gjashtë prej tyre kanë qenë në epicentër të polemikës individuale dhe madje edhe të kaheve politike në momente të caktuara, momente më kruciale. Dhe këtu mund të përmend rastin e Withers, rastin e Donald Lu Po pra aty që... Politika vëmë, ka besim, os ka besim, qytetarët ka në besim. Dhe juri i kinë. Në listës i si vendosim. Sot jemi para një momenti, sepse unë mendoj që lidershipi tradicionali tranzicionit ka një problem me reformën në drejsi. është një problem shumë krucial. Cili është aji? Ne nuk... Ne mendojmë si kur ka shteruar puna e spagut edhe e byros kontare të jetimit. Në fakt, jemi në, në pjesën, për e temi në, në, në... Saka, saka nisur, dhe unë shikoj ato edhe duke u nisur dhe nga teksti dhe nga predispozita institucionale e departamentit amerikan të shtetit. Ka një investim amerikan në Shqipëri që drejtësia mos jetë një kapitull fushatesk, por të një kontinuitet, një vazhdimsi. Dhe kjo ka për të ndodhur. Chart. Në ne kemi për të parë në skenën e gjykimit prej drejtësisë shqiptare do të ketë protagonist të tjerë të politikë bërjes, të vendimarjeve institucionale dhe kërësisht të qeverisjeve në rotacionës.